Pse mbani mend që është Tirana ka pasur disa kinema, ka pas Kinema Republikën, Kinema Shatnëndorin, Kinema Partizanin, Kinema Alidemin, Kinema Agimi, që është imperial. Në Laprak në duket ka pas një kinema, që nuk e mbaj mend emrin, sepse ka ish ka qënë Tirana dhe ka qënë kinema, po themi që në bishpatullat e tyre kanë pas një lloj historie, si që mund themi që ka qënë kinema 17-ëntori, apo Kinema Republika që ka qënë edhe kinema verore, përveç se ishte edhe kinema dimërore. Ajo që duat them është që në gjitha këto kinema që u prishën, edhe kur ka pas një reagim nga opozita apo tjerë, sepse në ato vitet komuniteti artistëve në Shqipëri ka qenë shumë i varfër për shkak të emigrimit që artistët të gjithu larguan nga Shqipëria, me gjitha të grupet të caktuar artistësh reagonin në përmjet grupimeve politike. Dhe gjithmonë justifikimi ishte që do të ndërtojmë një kinema të re dhe pastaj kinema të reja kur nuk ndërtuan, por ndërtuan kulla. Dhe kemi rasin si Kinema Republikën, Kinema 17-ëndorin, Kinema Partizanin e nuk e dim ku është, se dim që është më, a është pasticeri, a është dyqan floriri, a është... Nuk eksiston më. Kështu që, ajo që mund të them është që gjithmonë strategjia e Ramës, kjo ka qënë. Pavarësisht se sa shumë gjëra dhe objekte janë ruajtur me ligje, gjithmonë është gjetur mënyra, mundësia, apo, po themi, mungesa e vigjilencës, e politikës, e parlamentit, administratës, për të lejuar lëvizje të tilla apo edhe tjetërsime të pronave. Ajo që të bën më shumë përshtypje dhe që është ka qenë më e rënda, sepse mirunse, gjithmonë kur Monika del protest, njerëzit thonë se del për veten e vet. Tani ne umsuam me këtë sloganin e kësaj që se del për veten e vet, po unë nuk është se do aktroj në herë në teatr, po për të parë në teatr edhe mund të shkoj. Në qartë. Po unë nuk du të bëhem si ata që thonë që nuk do shkoj ke... Kjo puna e teatrit duhet ndarë në tre aspekte. Pjesa kulturore, artistike... Shiko, pjesa kulturore, artistike është ajo që ta dhe ju pak më përpara, që dhe një cep rrugë... Mënyra se si, ligjore, apo jo, dhe pjesa pasaj një abuzimi të mundshëm që është debat në vete. Unë do të shikoja, pak më gjërë. Pjesa kulturore, po themi, është që ajo që tha ju që dhe në një cëp rrugë mund të bëhet një teatr madhështor dhe mjaft luksoz, pra në kuptimi që edhe pse është rrugë dhe s'ka asgjë, ajo është shumë e mirë. Unë nga ana po themi teknike, mungesa e skenave që ulen dhe ngrihen, si mund të shikosh në teatrët më të mirë të botës, pra po themi u shikon ato musical të tjera janë komplet teknologji tjetër, pra unë për shembull për veten time nuk më pëlqejnë këto skenat tridimensionale. I kam siklet këto që janë kështu si digjitale. Jete klasike, e kuptoj. Unë jam hyrë ke kjo neoklasikja, pra më pëlqen edhe modernizmi, po edhe më pëlqen klasikja. Pra atë ku ti shikon kostumin real etj etj. Megjithatë mos merremi me këtë pusë, pastaj do thon po na bën teori arti. Ajo që mua më godet tani në pozicionin tim politik. Pozicionin tim politik mua më godet trashëgimia. Bas 10 vjetëve, 15 vjetëve, e zëmë se do të bëj Edi Rama teatrin e ri, larkë qoftë. Po pëse thua e zëmë? E zëmë. Unë them që s'ka për të bërë, se s'ka. As para në rath të parë, dhe në rath të parë unë mendoj që nuk do të ketë shansin për të filluar, sepse do të hiki dhe do të rindërtohet teatri si që ka qënë, por e zëmë se do të bëhet një teatri ri. Qërë duhet e minë e fmive të shqiptarëve? Që është prishur një teatr që është bërë një nga arkitektët më të mëdhenj të Italisë, është bërë në 1939, në 40-ën e ka pas emrin Teatri Kosova, se kështu është quajtur, Kosova. Dhe vërtet ka histori që në ato mure kanë dëgjuar gjyqjet komuniste kundër shqiptarëve dhe kundër njerëzve të cilët ishin kundër regjimit komunist. Nuk ekziston, po është një teatr i ri që është teatri e dramës që ka qenë një budalla, i tha sot Xhakja, një Petronin si vjetër, i tha një bështym, tha që s'ka lexuar dot as librin, as Çufon. Që se di ai, është librin në ditë të Çufos, në bugit kaqurel të Gaqo Bushakës. Gaqo Bushakës, po në të dridelës. Pra po themi, në këtë se tani, duhet fillojmë gjithë të themi, dhe të bëjmë diferencimin se çfarë përfaqëson ky njeri. Dhe ajo që unë mendoj, është që mungesa dhe dëmtimi trashëgimisë tonë kulturore, është ajo që do të ketë pasoja shumë të mbaja më vonë, qoftë edhe për identitetin kombëtar tonë, qoftë edhe për qëndresën, apo qoftë edhe
të ardhmen e Ballkanit, sepse mos harrojmë që jo rastësisht po ndodhin shumë gjëra në trojet shqiptare. Jo rastësisht kemi një çekuilibrim të jetës politike në Kosovë. Jo rastësisht kemi një shkomtarizim, jo, janë teori konspiracioni se mjafton që ti shikosh. Para dy ditësh ka pas një letër të gjithë shoqatave shqiptare që jetojnë në Amerikë që kush s'kan shkuar me njëra tjetrën, por që e kanë firmosur të gjithë, që ja kanë drejtuar institucioneve të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Nuk e di nëse e keni marrë. Apo jo, se unë nuk e di. Duhet ta lexoni sepse çfarë po ndodh. Dhe jo rastësisht kemi shqiptarët në jugun e Serbisë të cilët kanë probleme shumë dhaja me të drejtat e njeriut dhe me njohjen e diplomave dhe të shkollave dhe punësimin e tyre, qoftë në administratë shtetërore, qoftë nëpër spitale, qoftë. Pra, ai mendoni që po, një nënë shqiptare që duhet të lindë fëmijën e saj në plav apo në që duhet të lindë fëmijën e saj në shtëpinë e saj. Ë? E kuptoj, po kush qëllimi? Nuk duhet të lindi. Kush qëllimi i vërtet? Nuk duhet të ketë lindi në shtëpinë e saj, në spitalin e saj, në qytet, apo duhet ta çojë në nish, që tonë ka lindur në nish, që nuk është shqiptare, po që është serb. Pra, jo pa qëllim janë disa lëvizje, të cilat kanë filluar duke cënuar kufit e Shqipërisë. Pra, eshtrat e isa buletinit duhet të shkojnë në tokë serbe, dhe ti në tokë serbe, aty ku është lindur, është rritur, është varrosur isa buletinit, se shkon ky joni me harta, se ky është mjeshtri vizatimit. E hap krahun këtej, edhe është sikur po luan në atë lojë që kemi pas luajtur ne njëri një kohë botash me Shkop, që i merrim tokat njëri tjetrit. Kështu që kjo është filozofia që mua kjo po më shqetëson jashtëzakonisht. Jo rastësisht janë larguar vetëm mbi 600.000 të rinj të reja në 6 vitet e fundit. Pra që është forca më energjike. Jo rastësisht ti ke një dëmtim dhe një rënim të ekonomisë shqiptare që nuk jep asnjë lloj garancie për të ardhmen. Jo rastësisht ke një dëmtim të sistemit arsimor deri edhe në tjetërsim të historisë shqiptare. Kush pra, po bën dhe për çfarë zonja kryeminist? Pra çfarë ndodh? A mos i është kthyer Serbia planit të saj qarqet antishqiptare serbe planit të saj të viteve 1850 për tjetërsimin e Shqipërisë në toka slave? Edhe më falë, pëse du të ambështesi Zoti Rama këtë? Kërë e ministri Shqipërisë është kërë ministri një vendit, pëse du të ambështesi këtë dhe pëse do interesonte? E para dhe duhet të kuptoni një gjë... Në videt kur jetojmë, kush e lejoni gjë t'ilë, zonja kërë e madhe? Ju duhet të kuptoni një gjë që në kushtet të cilat ne jemi, një kërë ministri t'ilë, i cili bën presion kërë ministrit Kosovës në sytë presidentit Serbisë, apo jo, besoj se gjithë mbani mend. Ja, është gjithë shumtuar, okay. Jo, besoj se gjithë mbani mend videon që u bë virale në rrjetet sociale se si kryeministri shqiptar ushtronte presion, po themi, ose bëheshte pjesë e teatrit mediatik. Të gjithë mbani mend dhe mjafton ta veni videon dhe ta shikoni se si quan tradhtar Hashim Thaçin, Budallara Mushajradinin, serba spion nuk e di se që quan të Albin Kurtin, apo terrorist nuk e di se qarë. Pra, një kryeministri shqiptar që thot për liderat politikë kosovar. Dhe jo rastësisht që ajo që përsëri mua më bën përshtypje është që ky zotria ka tjetërsuar totalisht identitetin ton kombëtar. Dhe po fillon ta tjetërsoj. Pra, Butrintin do ta mbushi me dyqane me qofta, me beton. Mbani mend sherrin që është bërë në Komisionin e Arsimit edhe të Kulturës. Okej, okay, po që mos ta zgjerojmë ai shumë se si dolën komplet nga tema. Jo, nuk janë të rastësishme këto. Qëse se kjo sjell, mos kujto se kjo është një mund ty të largon teleshikuesit. Jo, po ta ndajmë teatrin. Kjo është një gjë shumë e prishi për të bërë kulla apo e prishi për këtë strategji që po thoni, se është pak teatri kombëtar. Teatri kombëtar. Kullat janë parate drogës që do pastrohen, dhe në përmjet parave drogës blen gojët që të dalin kunder dhe të thonë që duhet të prishur teatri. Dhe tjetra, pa, dhe tjetra, dhe tjetra, që mos u shqetëso, se jo, nuk t'jeshe bindur që, jo, t'jeshe bindur që shiku e shmërin do t'a ke shumë t'lartë për to që të them. Dhe tjetra, ajo që përsëri është shumë rëndësishme, është që ky zotria mos kujto se ka hallë kullat për veten e ti. Jo. Zotria ka hallë për kullat, sepse ju ka marrë parat, paradhënje, për të lobuar për veten e vetë, në mënyrë të tillë, që të mbaj fjallën me
para ato që i ka dhënë paradhënien dhe vazhdon. Pastaj këtë paradhënie historia, e ke për historia, gjithë projektin, për gjithë historia. Sepse nuk janë vetëm kullat e teatrit. Pastaj fal. Jo, jo, është muzeu kombëtar. Është janë kullat për çfarë është fal, po është muzeu kombëtar. Projekti i Hershit. Janë sarajet që janë këtu në krah të sarajet e Tore Drini, para Tore Drini. Sarajet quhen. Mos ka shumë gjëra, është Akademia e Arteve. Por si Akademia e Arteve, si muzeu kombëtar, pavarësisht se janë ndërtime të kohës komunizmit, se cila nga ato është pjesë e historisë së saj. Ky nëse pas ka me kaq qejf të teatrin kombëtar. A e dini ju që ky në programin e Arteve kanë bërë italianët? Një pjesë. Dopo lavore vërtet aty ka qenë skena. A e dini ju që ky në programin e 2013-s e ka pas pikë në faqen 104 rikonstruktim tërësor i teatrit kombëtar sipas standardeve europiane. Ma jepni çka ato drejtoja pa kamerë. Kamera ja ta kapi kjo me kjo me kuadrat të kuq, edhe këtu ka faqe 104. Ja ku është programi? E cili vit është? 2013? 2013, programi i Partisë Socialiste të vitit 1900, si e bie 2013. 2013 ose. Ky na ktheu para 1913 ose normal. Kjo është. Pra, çfarë ka ndodhur me këtë njerëz? Nuk ka njerëz që është kundër teatrit ri. Të gjithë duam një teatër të ri. Absolutisht, 2, 3, 5, sa shumë. Se kemi qënë teatër dhe kemi qënë teatër dhe kemi ngrirë të ftohtit. Po si, të mos i apësh karburant, që të ndezi kaldare, normal që do ngrish ftohtit. Si të mos zbatosh të që do ta rikonstruktoj totalisht, po normal që do ngrish ftohtit. Po pse ke pallati kongreseve, nuk është ftoht. Po pse ke teatri kuklave, nuk është ftoht. Po pse në për shkollat e fëmijëve të qytetarëve të Tiranës? Me nxjerr pak pamjet në led të shëmbis teatrit. Nuk janë në të ftohtë dhe atje fëmijët. Kudo janë të ftohtë. Por ajo që të vret dhe që të dëmton më shumë është që nxitimi që pati ky njeri. Se këtë zotri nuk e ndalon të njeri edhe po ta prishte në 24. Pra pse në 24 maj? Pse tani? Sepse ajo që u mendoj është që a i ka ato planet e veta se ka i që ka ato diabolizmat e ti, ka me ndu se mund të ketë ndo një lëvizje që mund të drejtoj opozitën drejt një hapi të gabuar, mund të mendoj që mund bëjnë në i kur diku për në gjithë tjetër, nuk e ka pritur reagimin, po themi, qytetar, ka menduar që dy muajt e pandemisë shqiptarët do t'i bukose, dhe normal që i ka bukose, sepse shqiptarët vërtet janë izoluar në shtëpitë tyre dhe kanë krijuar, po themi, një frustrim të jashtëzakonshëm për sa i përket kësaj situate, dhe ka menduar që data 17 maj nuk do ta krijonte, po themi, do të ishte një moment që njerëzit nuk do të ishin të gatshëm për të krijuar atë që u ndodhi aty. Mund ta bëjmë pyetjesh më shkruan një kolegja ime dhe nuk dua që t'ja anashkaloj. A mund ta pyesë zonjën Kryemadhi sot pse as ajo as Basha nuk shndruan gjithë natën e tretë sikurse kishte ndodhur në dy netët e para? Për para se të prishej teatri. Unë e di që isha në fakt. Unë aty isha me thënë drejtën, por zoti Rama ka bërë një betejë jashtëzakonshme për të zhdukur të gjitha videot e mia, pavarësisht se gjithë mediat e huaja. Po e kemi atë video në zonjën. Pavarësisht se të gjitha, kam një pyetje tjetër. Mediat e huaja e kanë dhënë. Vetëm po nuk është problemi ka qenë as ka qenë Monika aty. Ju folët, tani jemi tek çështja e teatrit, po ju përhapet një. Unë besoj. Ju hapët një tjetër teori e cila. Edhe koronavirusi kur dola në fillim thonin, e mëse ja fut kot kjo se ka i natin. Tani ka dalë Amerika dhe gjithë Europa kërkojnë hetim të OBSH-s për shkak të mashtrimit që ka bërë me koronavirusin. Por ju hapët një teori e cila ngjan më shumë një teori konspirative, është popullimi i Shqipërisë, një projekt serb i cili sipas jush sa nuk mendoni ju që lobi serb është mjaft i fuqishëm? Ju duket normale që ministri i jashtëm serb në Amerikë ka shkuar dhe lobon për fushat elektorale dhe thot, pse shqetësojnë ju, pse po bëju fushat elektorale, pse nuk shqetësojnë ju ku shqiptarët bëjnë fushat elektorale për Eliot Engel, dhe ka shkuar në një nga shtetet më të ku që u lirua guvernatori serb, u falë. Nuk më lata. Dhe më thënë, janë shumë gjëra që nuk janë të rastësore, dhe asë nuk e bënë një analisë të tit. Me gjitha të serb, bravo i qoftë ku gjithë budalejnë, si puna e dramës që i vëfa dromën historisë vëndit vetë. Leta pranojmë që ne nuk ne kam fa i serbët, po t'isha dhe unë si Serbia, shteti madhë, me fuqit madhe, një shtet që ka investuar në historinë, në politikën, në ekonominë e vëndit vetë, apo jo, si që kanë investuar serbët,
Sigurisht që unë do bëja atë gjë kundër një populli i cilit i ka kriju probleme. Dhe Shqipëria historikisht i ka kriju probleme Serbisë, nuk e ka lënë që të eci përpara. Le ta pranojmë sikur kjo që thoni ju është e vërtetë, që vërtet. Kjo është mendimi im, është një analizë ime. Po e pranoj. Dhe në rrjedhën e këtij debati po e pranoj që kjo që po thoni ju është e vërtetë dhe po ashtu përsa i përket shembjes teatrit, pasi dua të bashkoj të dyja në pyetjen time, është vërtet që ka pasur një rritje të zërave të shoqërisë civile kundër shembjes së teatrit, por pyetja ime është, pse nuk, si shpjegoni ju faktin që nuk ka pasur asnjë zë brenda Partisë Socialiste kundër shembjes së teatrit, dhe si shpjegoni po faktin, duke u bazuar tek teoria që ju sapo thatë, nuk ka asnjë zë brenda Partisë Socialiste që ta denoncoj këtë projekt shpopullimit shqiptarve dhe për shkak të interesave serbe. Si e shpjegoni ju këtë? Unë mendoj që Partisë Socialiste i ka ikë zëri. Pra, ka krijuar një, mund të them, një kallë në fyt, e cila nuk e lejon më që të shprehet. Dhe shpresoj që aty ka figura, goxha figura me integritet që e kanë treguar. Kjo është e vërtetë, por gjatë këtyre viteve. Por kur ndodh kjo që ndodhi, e cila ka sjell një, mund të themi, një izolim ose një bllokim të mendjes, sepse çfarë ka ndodhur në këto vite? Varfëroi njerëzit dhe sa më të varfër janë, aq më kollaj nënshtrohen. Për çaj. Dhe po i përçave. Ndërkohë edhe i nështron. Kjo tashmë nuk e bën më kryeministrin e vendit një individ që i merr vendimet i vetëm, por heshtja brenda Partisë Socialiste, kësaj partie të madhe, e cila aktualisht ka dhe majorancën qeverisë. Sepse aty ka një problem, unë nuk dua të analizoj Partinë Socialiste, por unë di të them që Partia Socialiste gjithmonë ka reaguar ke kutia votimit. Nuk ka reaguar ndonjëherë Partia Socialiste me revolta. Revolt Partisë Socialiste ka qenë sa kam qenë unë. Unë Ilir Meta, çka kemi qenë që ikëm. Ikëm ne që andej ra revolta fillu pastaj. Ka pasur gjithmonë zëra kundër nismave caktuara. Unë gjithmonë kam dëgjuar fjalime, por veprime për aksione, për iniciativa, po themi, qofshin këto politike apo lëvizje të brendshme brenda Partisë Socialiste, nuk kam dëgjuar që mbas 2004-s kur ne jemi larguar. Ajo që më bën mua përshtypje, ja them, është që nga një herë kur njerëzit krijojnë një lloj komoditeti politik edhe financiar, thonë që më duhet mua letë vita rregulloj një dikush tjetër se unë luftën ti me e bëra. Po flasim për dy çështje të rëndësishme. E para trashëgimia kulturore dhe e dyta shpopullimi i Shqipërisë për interesa serbe. Tani besoj që secili nga ne do duhet kishte folur në çdo pozicion që tishte. Patjetër, është patjetër që është e vërtetë. Sepse kjo më bën të dyshoj sepse njerëzit që kanë folur që ju hodhët, sepse njerëzit që kanë folur dhe kundër Partisë Socialiste edhe janë eliminuar, sepse mund të themi që Sherif Bundo ka qenë antari kryesisë Partisë Socialiste dhe profesor në Universitetin e Tiranës dhe në ekonomis, foli kundër e Tiranës, a i e flaku, i përzuri, i rëzoj, i shpartaloj edhe të ka dalë kundër. Pra, ka një, po themi, ka zëra kundër, por ta shikush do t'i dali kundër ati. Grupi vetë i rilindjes, se ta shikush do t'i kush ka ngelmë, kush është, merë një shikoni qeverinë e ti, me gjej një socialist, e Leon Braça, Pandeli Majko janë, që janë socialist vjetër. Kush është Sandër Leshaj? Kush është ministri? Është Besa, si e ka jo? Shaini? Është kjo Elba Margariti? E doli dhe djetha. Ska projekta, ka ide projekta, po projekta për të atërin nuk ka fa. Këta edhe nuk din që a thonë me njëri tjetërin. Kush është ministri? Kush është socialista? So, nuk gjenë i socialist në qeverë. Kush është socialist nga drejtorët e përgjishëm të Tiranës? Kush është socialist? Është drejtori ipotekave? Është drejtori portedusit? Kush është? Se drejtori i Portit Durrësit është ai që ju kapën ato maunet me kokainë. Vllai vet apo ortaku i një familjarit vet të Edi Ramës. Pra, ajo që të bën përshtypje është aty nuk ka më socialist. Socialistët janë në rrugëve. Dhe rinë janë bërë gjometër që masin rrugët të Tiranës apo rrugët të rreteve që bëjnë ato xhirot në për ditët e bukura me dijet. Se duhet të kemi pak qartë të çfarë po ndodh. Më that pak më parë që nuk bëhet fjalë për protesta, por është rezistenca qytetare. Po normal që është rezistenca qytetare, se nuk erdhi njëri për mua. Më thoni pak, ka një vendim të opozitës për të organizuar protesta në vazhdim, pra një stim protestash? Opozita aktualisht, që kemi të sinqer, dhe të flasim hapur, ne na u kërkua nga Alianca për Teatrin që të ishim një lloj, po themi, suportit të tre ditëve të fundit, pra që
kishin një informacion që do të shëmbeshte, pra të njëjtën të premte të shtunën dhe të dielën, që pati po themi që i pas kanë pas të shkretët informacionet e sakta, dhe më pas, sigurisht që opozita kishte planet e saj, sepse ishte duke pritur përgjigje nga Partia Socialiste për reformën zgjedhore, ndërkohë që në kuadrin e pandemisë, duke u hapur dhe duke lëvizur të krijonim dhe secili nga forcat politike do të fillonte një lëvizje brenda partive apo dhe një riorganizim të strukturave dhe sigurisht që do të kishim agendat tona politike në mënyrë të pavarur dhe të koordinuara. Dhe pishja teatrit faktikisht është si puna e një fatkesie që i ndodh çdo njeriu në shtëpi dhe ti bën plane të tjera, agjendë tjetër dhe ndërkohë të del një gjë tjetër dhe ti ke komplet të rutin tjetër. Ne, përsa i përket ditëve në vijim, ne ju kemi bërë thirrje të gjithë mbështetësve tanë, pa organizim strukturor dhe politik, për që jenë pjesë e mbështetjes, por aty nuk ka nevoj që t'ju bësh njerëzve thirrje dhe të bësh mbledhje për t'ju thënë hajdeni në protest, sepse vetë qytetarët dalin dhe e kanë edhe si një lloj sfide dhe si një lloj, po themi, revolte për të reguar që unë jam kundër teje. Okej, po është kjo pjesë. Ajo që është kjo pjesë që domethënë ngjarja e përkësh protestave, le të them. Ndërsa për sa i përket protestave të opozitës, protestat e opozitës, teatrin e kanë një nga pikat, sepse protestat e opozitës kanë edhe 70 ca mijë veta që kanë humbur vendet e punës. Janë edhe një mbi 7000 ca biznese që janë mbyllur, bizneset vogla, bizneset mesme. Janë edhe për sa i përket gjithë paketës së turizmit që ka një humbje dhe një po themi një rënje drastike, jo vetëm të pronotive, mos them anullime dhe kancelime totale, por edhe mungesën dhe janë 270.000 veta që punojnë në këtë sferë, të cilët kanë po humbasin vendet e punës dhe është përsëri një kësaj 70 ca mishës si them unë do të shtohet dhe kjo 270 ca tjetër. Ndërkohë që nuk ka asnjë lloj lëvizje nga qeveria për t'u hequr taksat dhe për bërë diçka tjetër. Tani të gjitha këto konkrete. Të gjitha këto, jo, më falni një sekond. Të gjitha këto nuk mund t'i bësh ti një deklaratë politike se un kam qeftë ngrem protest, se njerëzit nuk duan të ngrenë protest, problemi është ku do shkosh. Dhe cila është objektivi jon? Kush është objektivi jon? Objektivi jon është që ti të zgjidhësh problemin e varfërisë njerëzve, ekonomisë shqiptare, dhe kjo si zgjidhet, duke u dhënë njerëzve një qeveri që ata meritojnë. Qeveria që ata meritojnë. Si do jepni qeveri? Është qeveria me zgjedhjet e lira dhe të ndershme, se ja kjo është. Si vim ke zgjedhjet e lira dhe të ndershme? Zgjedhjet e lira të ndershme vim me ato çfarë kemi kërkuar ne. Garancinë një qeverie tranzitore. Çdo të qeveri tranzitore. Më thuaj ti mua, si mundet një shqiptar të shkojë të votojë sot kur e pa policinë e shtetit në ato dhunë që ushtron ndaj një studenti? Po pra, po si. Mendojnë ti ndaj një, se që mund të ndodhin, ne sot fusim studentët, bun, e nëzjerit të kërkuarit nga vota nga burgu. Si, kjo është paketë. Po përpër se kjo, si, se kjo do të rakordosht, se si me luftë do rëmbej marmë dhe dëshumë dhe luftë. Po keni eksperiencën pra, se protestuat muaj e muaj të gjithë, po me poti një qëllim. Më falë, kur kemi fillu protestat ne si opozit, e dini ju si i kishte kuotat e Dirama me Rio Veliajnë? Para se të dishte mandatet, opozita. Po, të mbështetjes. Sepse nuk e beson të njëri kush ishte Edi Rama dhe Rion Velia. Gjithë besonim që këta janë njerëz shumë të mirë. Se fletë Rion Velia për projektet që ka bërë. Po, gjitha projektet që ka bërë Rion Velia që i kënë zirat jenë spot me Edi Rama, janë projekte që i ka bërë me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Janë projekte që i ka votuar me ne. Dhe ja kemi dhënë në mbështetjen. Se nuk i kishte votat në Këshillë Bashkiak. Edhe atë që thot ai pazarin e ri, që e ka bërë me fondin e zhvillimit amerikan, me Granofin, që ka shkuar e ka inauguruar. Nuk është projekti Rion Veliaj. Ai është projekti Lulzim Bashës, kur ka qenë kryetar bashkie. Bulevardin e ri, se fajin e kanë këta PD-sore që nuk flasin, që s'flasin për projektet e kryetarit vet, e s'flasin për çfarë ka bërë vet partia e tyre, se ka bërë dhe të mira dhe ka bërë të keqe. Këtë bulevardin e ri që thonë të kemi bërë ne, e ka bërë Lulzim Bashës, ai ka gjetë edhe fondet, edhe rrugët, po. Do të flasë ai, jo, projektin edhe fondet i ka gjetur Lulzim Bashës. Prokurimet ka bërë Rion Veliaj. E kemi parë shpesh herë opozitën dalin protest, shpesh herë me aksione radikale, shpesh herë me një gjutë fort. Ma, aksione radikale s'kemi pas ne. Unë të thoja radikale, proteste për para zgjedhjeve lokale kanë qenë radikale. Cila? Në disa raste. Cila ka qenë? Protestat për para parlamentit,
para kryeministrisë. Ku? E para para kryeministrisë. Dhe para kryeministrisë. Ato i kanë bërë vetë, tomur, buri dhe unë tani dhe të jasmat. Po pse ditën e hënë kur u bë protesta, kush e hodhi shashkën? A e pat videon që nëzorë që ishi me policin që shkoj dëke ura për balë pëtës? Dhe... Edhe pasaj nëzorë recetën që ishte i smurë. Po ti ishte i opozitës a i që hodhi bombën ofensive? Nuk jam nëzirë të njeri në media me vrapë është i smurë me ndonë. Si gjithatë që hodhën protesta tua ishën gjithatë vënas? Asin si shte nga protestuasit? Unë nuk besoj ke... Shiko, unë nuk besoj për vetën ti mas ke... Fishek, zjarët,